Është shumë e rëndësishme që kur dëgjoni review të produkteve, për më tepër skincare-it, të dini tipin e lëkurës që ka personi që po jep review, ndoshta edhe pak a shumë dhe preferencat që ka. Përshëndetje, mirë se erdhët të kanalin tim. Unë jam Eda dhe sot do t'ju tregoj produktet e mia që po hedh në Kosh. Produkte që më kanë mbaruar apo produkte që nuk dua t'i përdor më. Pa humbur kohë, le të fillojmë. Këtu kam të gjitha produktet, këtë kutinë e keni parasysh se e shikoni shumë shpesh, dhe këtu është plot me produkte që më kanë mbaruar. Është ka të gjitha tipet, skincare, make-up, produkte të tjera random të përkujdesit për veten, kështu që pa humbur kohë, le të fillojmë. Fillojmë me këtë antidjersën, që më pëlqen, që është shumë e fortë, por nuk më pëlqen aroma, ka një aromë milvoje i them unë, edhe shumë e fortë. Kështu që kjo nuk do ta blej më. Vazhdoj me produktin tjetër. Kam mbaruar një tonik tjetër Livandos që më keni parë, ky është produkti që unë e përdor gjatë gjithë kohës. Është një tonik për lëkura mikse ose me puçra, dhe unë kam lëkurë të thatë, por më kalon mikse ndonjëherë kur kam akoma puçra. Kështu që këtë e kam gjithmonë me vete. Ndihmon në balancimin e prodhimit të yndyrës së lëkurës, kështu që është një must have. Dhe do ta blej sërish. Produkti tjetër që unë e bleva sërish është The Derma Pure, të cilët ju e pas, unë ja hoqa ngjitsin se thash kush e di dhe përdor, e ripërdor, do vendos vaj kokosi këtu. Dhe kam gja blerë, do me thënë një, kështu që edhe ajo iku. Produkti tjetër, kam mbaruar këto dy parfumet e Avon. Ky është Avon Eve Truth dhe Avon Lac. Ju i dini që më pëlqen shumë këto aroma, ky i Eve Truth më pëlqen shumë, Eva Mendes, por nuk mbajnë, dhe këto aromat e ëmble nuk mbajnë asnjëherë tek Avoni, kështu që nuk e di çfarë do bëj, më duhet të gjej një parfum tjetër që mban. Por e kam shumë të vështirë se përtoj të shkoj, nuk e di ku t'i blej në fakt, dhe sa herë kam kërkuar për parfume s'më kanë pëlqyer. Një është shumë i ëmbël, një është shumë i fortë, një është i çuditshëm, një aromë tjetër sikur e kam dëgjuar, e kam ndjerë më shumë se duhet, kështu që I never like them. Okej, kalojmë tek diçka më exciting. The Revolution Conceal and Hydrate Foundation, këtë e kam mbaruar, por tani do të filloni procesi i marrjes me këtë dhe me çfarë tjetër mundur, i vjen era alkool. Ky është foundationi im i preferuar. Në mbaroj bateria. Po thoja për foundationin. Është foundationi im i preferuar për momentin nga të gjithë foundationat që kam. Ka shumë bulim, është hidratuese. Kjo ngjyra që kam unë është fëtreshe, është më e hapur se që më duhet mua. Mendoj që nga concealeri që kam fështata, mendoj ai do të jetë perfekt, kështu që do ta blej the next one. Okej, sa ingredientet i paska. Më pëlqen shumë. Uroj ta sjellin dhe në Shqipëri. Kam gjetur një faqe që e shet në Instagram, por jo tek dyqanet që shesin Makeup Forever, kështu që uroj ta sjellin këtë dhe korrektorin, sepse janë produktet e mia të preferuara. Hidratuese dhe me mbulim. Shumë e vështirë të gjesh. Di çfarë mbaroj me make-upin që mos jetë kështu random fare, edhe të kalojmë pastaj se kam pak më shumë skincare më duket, ose janë çik të përziera. Lapsi i vetullave Wet n Wild Retractable Brow Pencil. Ky është më pëlqen në fakt sepse ka mbaruar, po ka anën këtu laps në formë trekëndshi dhe këtë spulli që i kre. Unë nuk do ta blej më sepse do të kaloj të përdor vetëm eyeshadow. Për shkak se eyeshadow-ja në vetulla më rrin, përdor edhe një gel, sado që sot nuk e përdora se harrova ta merja këtu. Dhe nuk do të blej më lapsa sepse kam shumë eyeshadow, kam një paletë të tërë që mund ta përdor për vetullat. Nuk e di se për çfarë po flisja, por mendoj që është momenti të flas për 3 bateritë e mia, të cilat do të hidhen në Kosh. Të shkretat sapo më dhanë me lanë shënden, si quhet. Edhe nëse dini ndonjë dyqan ku mund të blej kanon origjinale, sepse këto të tjerat nuk krahasohen, edhe mendoj që është investim i duhur, më thoni, sepse 3 bateritë e mia ikën dhe kam vetëm një që sapo e kam bler tani kohët e fundit, dhe kjo mbaroi dhe ka mundësi të më përfundoje shumë shpejt, kështu që do të kalojmë shumë shpejt te këto produkte, se nuk e karikova komplet normalisht, e karikova vetëm 15 minuta ndoshta. Atëherë, kalojmë pothuajse që do flasim për make-upin, apo thoja për the brow, nuk do përdor më lapsat, paktën do mundohem, kështu që nuk do ta riblej për ca kohë. Maskara e
Maybelline The Less Sensational, më pëlqen shumë, ka këtë furçën. Nëse se keni parë videon ku ju tregoj të gjitha reviewt për maskarat, ua lë këtu lart apo këtu lart, se mbaj mend. Dhe është nga këto të hollat me fije plastike. Gjithsesi reviewin e keni këtu lart, nuk po flas më. E mbarova më në fund se nuk po mbaron te kur. Korektori i Pretty by Flormar Cover Up Liquid Concealer. Këtë e gjeni tek Pretty Flormar. Më pëlqen, them të drejtën, e kam pas hequr gjithë, ka këtë furçën spatull kështu nga dy anët. Një korektor mjaft i mirë në drugstore, është mbulues, ka disa ngjyra, them të drejtën më ka pëlqyer dhe e kam përdorur shumë deri në pikën e fundit. Nuk e di a do ta riblej, por jam e sigurt që në një moment të dytë do ta riblej. Produkte make-upi të tjera. Është koha që të ndahem me I Heart This, ose I Love This, të Colourpop. Është kjo Super Shock Shadow, kur bëra the declutter me make-upin tim, me koleksionin tim të make-upit, cilën nëse se keni parë ua lë këtu lart. Unë më duket se këtë nuk i bëra swatch fare dhe nuk e vura re që kjo kishte përfunduar, ishte thar, ishte done, kështu që e vura re tani një ditë që doja ta përdorja dhe nuk bënte më shkreta, nuk ka faj, është produkti i parë, një nga 2-3 produktet e parë që kam marrë, që ka qenë Super Shock Shadow. Shumë të bukura për kohën, por për momentin tani nuk bëjnë më. Dhe gjithashtu një produkt tjetër Colourpop është The No Filter Stick. Unë kam shumë kohë që s'kam bler gjëra të reja të Colourpopi, edhe për shkak të karantinës, dhe për shkak se kam plot produkte, dhe nuk kam shumë produkte të reja, por po më mbarojnë ato që kam patur prej kohësh. Kjo është The Stick Foundation, ngjyra 27N. Unë kam vendosur ngjyrën 40N, kam pas marrë 2 nuanca, edhe pse si kjo kam dhe një tjetër të pahapur, sepse mendoja që kjo do ishte perfekte, apo në fakt ishte kjo 40N-ja. Kam vënë re, ose më mirë kam kuptuar, që nëse nuk ke ngjyrën e duhur të foundationit, për ta provuar dhe për ta parë tamam se si të rri në fytyrë, nuk mund t'japësh një review të plot. 27N-ja, kjo ngjyra më e hapur, kjo ngjyra e hapur është ngjyra që kam vendosur pothuajse të gjithë make-upet kreative që kam bërë tek serit në Instagram, sepse doja që mos përdoja diçka që po mu prish, pastaj të mërzitesha që më duhet ta riblej. Po ishte diçka që nuk dukej shumë mirë në realitet, por në foto është okej, domethënë bën një çik smooth aty edhe nuk dallohet gjë. Ndërsa 40N-ja duket shumë më mirë. Gjithsesi është një foundation që përgjithsisht është për lëkura, mendoj unë mikse, me pak shkëlqim ose me pak vajisje në fytyrë, sepse unë me sunscreenin u aplikua perfekte. Me një skincare tim normal, nuk aplikohet mirë edhe skips, domethënë lë kështu si varra i themi neve, ose si zona të pa ngjyrosura tamam. Kështu që këtë nuk do ta riblej, kjo e sigurt, por pasi kishim ndjer një foundation të re, hidratuese, aty në mes pak mulliv dhe pak hidratuese. Kalojmë tek skincare, ose jo, mbarojmë edhe me make-up, me gjën e fundit dhe kalojmë tek skincare. Ky është manikyri Essence This Is Me, linja This Is Me, me sa kuptova, është ngjyra 01 Freaky, një nuancë shumë e bukur, them të drejtën, edhe tani është komplet i tharë, por bleva numrin 2, ky është njësi, si që thash? Okej, tani kështu duket mirë, por kur bën të lyesh gjithë thonjtë, do thatë. Kam blerë numrin 2 që kam vendosur tek thonjtë dhe më pëlqen shumë, them të drejtën, nuk e di pse i iku shkrimi fare këtij. Okej, po ikën kështu. Ndërsa këtij jo, okej. Por dyshi është shumë i bukur, është kjo ngjyra këtu. Kjo nuk e kam. Okej. Kalojmë te produktet e tjera. Kam frikë se do më mbyllet videoja, kështu që po nxitoj. Kam mbaruar dhe Larësin e Bizantris, që është the cleansing foam. Do t'i vendos një foto këtu. Është Larësi i preferuar. Deri tani nuk kam gjetur Larës që po pëlqej më shumë se ky. Dhe do ta riblej, por do ta riblej sapo të mbaroj të gjithë Larësat e tjerë dhe pothuajse i mbarova, këto dy ishin më të mëdhenj që më kishin mbetur. Ky është Skin Code Essential Purifying Cleansing Gel, është ky produkti këtu. Kishte këtë furçën e tillë që të jep të mundësinë që të bëje pak pastrim me furçë me këto fijet kështu, jo shumë të vrasha, po dhe jo shumë të buta. Në formë gjeli, ishte për lëkura besoj mikse dhe të ndyrshme. Unë e kam përdorur më së shumti kur kam patur shumë make-up në fytyrë dhe më duhej që të bëja një pastrim të thellë dhe përdoja gjithmonë dy Larës, këtë dhe ato të Bizantris,
ose këtë dhe një larës tjetër më të hollë, për shembull si puna e këtij këtu. Është një larës i fortë, ta than lëkurën, gjë që s'më pëlqen shumë për këtë pjesën, por më duhet ta pranoj që kur doja që të isha e sigurt që më është pastruar çdo gjë në fytyrë, përdorja këtë. Nëse keni shumë probleme me pikat e zeza, shumë ndyrë në lëkurë, do ua sugjeroja. Përndryshe mendoj që është pak i vrazhd. Nga pjesa e ingredienteve, unë nuk jam eksperte, kështu që nuk mund të them për këtë pjesë, por për këtë keni vajzat në Instagram që janë shumë të afta dhe flasin shumë për ingredientet, kështu që bravo. Unë do t'ju them vetëm eksperiencën time si ndjesi. Kalojmë larësi tjetër, është ky Planet Spa Korean Charcoal Cleansing Refine with Korean Charcoal Deep Cleansing Face Wash. Gjithë emri. Është një larës për që fakt që kishte këtë, mos duhet ta ruaj këtë kutinë. Mund ta ruaj për a mbyllet kjo? Po mbyllet. Mund ta ruaj për të marrë sapun me vete. I like the idea. Dhe mund të heq këtë ngjitsin që e kam gjithmonë fiksim. Ishte një larës në formë kështu si gri. Të shikoni. Me një aromë, sa më pëlqen, me një aromë shumë të mirë, freskije dhe pak lule, që është aroma ime preferuar. Por nuk pastronte asgjë, të themi të drejtën. Ishte qetësues, për shembull kur e kisha fytyrën si të inflamuar, si të acaruar, të kuqe, e laja me këtë për shembull, kohët kështu pa patur asgjë tjetër në fytyrë dhe e qetësonte. Paktën e shikoja që fytyra sikur ulej ai inflamacioni. Ndërsa për të larë, për të pastruar nuk më pëlqente dhe lë një tip si hidratimi në fytyrë, një tip shine kështu hidratimi të butë siç lën zakonisht qumshtet larës, që mua nuk më pëlqen. Unë do të vendos hidratues, do vendos produktet e mia skincare, kështu që nuk dua që larësi të më lë diçka në fytyrë. Gjë që për shembull prandaj pëlqen ai bizantris sepse nuk lë. As ky skincodit nuk lë diçka hidratuese, po ky ta than. Ai bizantris nuk ta than fare. Paktën për mua që kam lëkurën e thatë, dhe ndonjëherë mikse. Është shumë e rëndësishme që kur dëgjoni review të produkteve, për më tepër skincare-it, të dini tipin e lëkurës që ka personi që po jep review, ndoshta edhe pak a shumë dhe preferencat që ka. Sepse një produkt që mund të jetë super për mua, mund të mos jetë i përshtatshëm për juve apo për dikë tjetër. Kështu që kjo është e rëndësishme ta kemi parasysh gjithmonë. Atëherë, kalojmë tek një produkt tjetër fytyre, është The Scrub Purifying and Deep Cleansing Facial Exfoliator. Ky është i Hesperides, nuk e njoh këtë perëndin greke, shumë e çuditshme, nëse ka emrin edhe këtu greqisht. Unë jam fan se shumë e mitologjive e keni parasysh, por këtë nuk e kam dëgjuar. Ky është scrubi i fytyrës, kam mbaruar, kam një çik shumë pas, kështu që do ta përdor edhe këtë pjesën këtu. Ka një aromë pak si karamel, më pëlqen. Është do thoja pak i vrazhd në ndjesi, është me olive stone grains, pra me copëza të gurit të ullirit, me disa essential oils si të orange, cardamom and bitter orange, me ekstrakte të shegës dhe rrushit dhe vajrat e bajameve dhe jojoba's e lejnë fytyrën të hidratuar dhe të butë. Në fakt, vajrat e jojobës dhe të bajameve janë më të mirat për lëkurën. Unë e përdor vajin e jojobës dhe ky më ka pëlqyer. E kam përdorur deri në fund, si të shikoni. Unë gjithmonë i përdor deri në fund, në pikën e fundit, kështu që dua të provoj disa scrube të tjerë dhe pastaj mund të rikthehem këtij. Produkti tjetër me që e treguam është një tjetër SkinFood, të thënë të drejtën kam kohë që përdor Dermapurein, edhe më kishte mbetur pa përdorur, mendoj që mund t'i nxjerr edhe i çik fare, po tani do ta hedh, bë kohë që e kam, dhe po nuk u dallua në këtë formë kremi, nuk e kemi përdorur deri në fund, ta keni parasysh. Është kremi hidratues më fantastik për në dimër, siç ju kam thënë, ky është versioni i thjeshti, i origjinali, pra nuk është lighti që është më i holl. Ky është një krem shumë i trash me vaj, më thënë me një vaj të plot në krem, është një krem shumë i trash, i rënd, do thoja, po, i rënd. Edhe është një hidratues shumë i mirë për raste emergjente, kur keni lëkurën shumë të flegrosur, shumë të thatë. Ju kam thënë për raste për shembull të djemve që nuk vendosin hidratim, por kanë nevojë për një rescue, për t'ju ardhur në ndihmë, ky është produkti i duhur. Gjatë verës nuk e përdor dot askush sepse ka vaj është shumë i rëndë dhe nga vapa po plasim, kështu që ky është përgjithsisht për dimrin. Tjetër, thash që mbaruam me make-upin, por harrova këtë. Kjo është The Catrice Prime and Fine Multitalent Fixing Spray. E kam marrë te Catrice, tek Rossman, po besoj e gjeni kudo. Pas ka dhe pak.
Okej, ka një aromë të lezetshme, është, nuk është keq, nuk është aromë e rëndë. Do doja shumë të sillnin versionin roz, se atë kam dëgjuar fjalët më të mira dhe nuk e kuptoj. Këta mendojnë që në Shqipëri ka vetëm persona me lëkurë të ndryshme, sepse gjithmonë sjellin versionin mat dhe këtë që është multitalent. Prepares the skin, refreshes complexion, pra nuk sjellin atë që është hidratues. A mund të sjellni dhe versionin e tretë që është ai hidratuesi për neve të dëshpëruarat për çik hidratim? Okej, na e sjellni këtë. Tjetër çfarë kam këtu? Kam the Sleep Serenity, kjo është i Avonit with chamomile and lavender pillow mist, kjo s'ka më. Kjo është paska. Okej, nuk është për t'ia hedhur vetes. Po unë e prova, këtë nuk bënte më, po ki paska dhe pak. Ka një aromë livandoje, shumë të mirë dhe nga emri quhet Sleep Serenity, sepse të jep shumë paqe. E hedh këtë tek jasteku dhe e di në fakt e rrie mendoj gjithmonë. Kur e hedh unë këtë te jasteku, a nuk mund të më vihet në fytyrë dhe të më prish punë me fytyrën, gjithsesi mundohem që ta hedh jo në momentin që ulem të fle, por e hedh pak përpara, do sa 10 minuta më para dhe pastaj kur ulem është kështu një aromë shumë e mirë, love it. Më pëlqen shumë aroma e Livandos, my favorite. Këto janë dy produktet e fundit me sa po shoh. Kemi sunscreenin e Avonit, SPF 50, këtu. Unë fakt kam përdorur shumë SPF-et e Avonit sepse nuk kam qenë shumë e apasionuar për të ditur më shumë se çfarë bëhet nga ndryshon një formulë nga një tjetër. Tani po përdor ato të Fresh Line edhe jam shumë e kënaqur me teksturën që kanë. Këto të Avonit zakonisht këto që janë 50, nëse aplikon shumë ose me sa unë kam menduar mjaftueshëm, është shumë e mundur që të bëhet copëzohet edhe të bashkohet dhe të krijohen ato si copa më që të ngelen këtu dhe duhet ta heq. Shumë zakonisht kur më ndodh e heq me tonik. Marr tonikun, e vendos në copë dhe e heq, pastroj. Ndërsa 30 është më okej. Këtë e kam përfunduar dhe mendoj që është okej, nuk ta lë fytyrën shumë të bardhë, madje më duket mund t'i nxjerrim pak që ta shohim. Nuk ta lë fytyrën e bardhë. Ka një aromë, po thoj se s'ka aromë, ka pak të freskin, është okej. Unë mendoj që është okej. Nëse nuk doni të shpenzoni shumë, Avoni është një mundësi e mirë. Siç e thash edhe përpara, për ingredientët mos më pyesni, mos më qortoni. Zoj jam fokusuar te make-upi, kështu që ju them vetëm për pjesën e se si ndihet në lëkurë. Produkti i fundit është produkti i The Ordinary Niacinamide, më duket diçka e tillë se e kam thënë gabim te videoja e parë që e përmenda, 10% plus zinc 1%. Ky është produkti i Ordinaryt që kam mbaruar. Ky ndihmonte në zbehjen e shenjave që mos krijohen shenjat, rikthimin e elasticitetit të lëkurës e diçka e tillë. High Strength Vitamin and Mineral Blemish Formula. Kjo ishte B3. Më ka pëlqyer shumë, edhe e kam përfunduar dhe do ta riblej. E kam blerë te 𝘍𝘯𝘵𝘦𝘬𝘶, unë do t'u lë të gjitha linqet e produkteve të këtyre që mund të gjeni, do t'ju vendos në description box për të gjitha ato që mund t'ju orientoj, ose edhe ku i kam blerë, në mënyrë që t'jetë më lehtë edhe për ju. Okej, këto ishin të gjitha produktet, po shoh nëse kam harruar ndonjë gjë, jo, për momentin nuk kam harruar asgjë. Më shkruani në komente nëse keni provuar ndonjë nga këto produktet edhe cila ka qenë eksperjenca juaj me to. Mos harroni t'i bëni like videos nëse ju pëlqeu, bëni subscribe për të bërë pjesë e kanalit të Lunarclips, edhe do shihemi bashkë në videon tjetër. Ju po thpor.